Ministri I Mbrojtjes Armen Mehaj vizitoi luftëtarin e UÇK-s shpëtim Agushollit, për cilin tha se ishte emocion I veçantë. Ministri Mehaj tha se plagët e luftëtarit ikon të UÇK-s të betejës së famshme të Kosharës, shpëtim Agushollit, janë gjurmë të shenjta që dëshmojnë se sa shtrenjtë ka kushtuar liria jonë. Ministri u shpres se është emocion I veçantë vizita pranë shtratit të shpëtimit. Ministri I Mbrojtjes u zotua se qeveria do të angazhohet në maksimum që frytet e gjakut të derdhur për liri dhe pavarësi, t'i kurorzojnë me shtetin e ushtrin ton të fort.